Paolo Giordano, lindin e Torino, më 1982. Në vitin 2008, a i botoj librin e ti të parë, Vetëmia e numrave prim. Dhe shiti në një vit, 1.500.000 kopje, vetëm në Itali, duke u bërë libri më i shitur i vitit 2008. Brenda 2 viteve u botua në 34 shtete dhe u bë bestseller në shumë prej tyre. Këtë vit pritet të dalë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Paolo Giordano është fitues i çmimit prestigjioz italian Strega për vitin 2008. Çmim që e renditi atë me librin e tij të parë mes shkrimtarve, si i barabartë mes barabartëve. Çmimi në moshën 26 vjeçare bën Giordanon më të riu në letrave italiane që e merr këtë çmim. Në vitin 2010, Vetëmia e numrave prim pritet të dalë edhe si film në Itali. Giordano ka punuar për skenarin e tij, pa u shkëputur nga profesioni. Ai është fizikant dhe po përfundon tezën e doktoraturës për fizik në Grimcat Elementare. Një mesjavë nëntori, u shkëput nga teza për disa orë, mori trenin nga Torino dhe erdhi në stelin e Mondadori në Milano për këtë intervistë. Ciao Paolo Giordano. Ciao. Vorrei sapere come si fa a essere famoso, come si fa con... Doja dia se si mund të rishi famshëm, si mund të administrohet suksesi. Ju sa po thatë jo për një reklam, nërko ka shumë kjere se cilën në rëthjush, duan të flasin, duan të shëshirojnë. Ma in realtà il successo di uno scrittore, anche se è grande, per fortuna non è mai quello di una rockstar o di un divo del cinema. Në fakt, suksesi një shkrimtari, sa do i madh, nuk është kur për fat të mirë ngjashëm me atë të një rockstari apo si ai yjeve të kinemas. Dhe sa mirë që nuk është i tillë. Sepse nuk do të ishte e drejtë, pasi shkrimtarin askush nuk e shenë në çastin kur shkruan. Por kam zbuluar, madje me befasi, se ekziston një pjesë e madhe e punës që ka të bëjë me marrëdhëniet midis njerëzve. Dhe sidomos kur suksesi rritet pak, të mbërrin propozime edhe të çuditshme nganjëherë. E io all'inizio ho avuto molta difficoltà a relazionarmi con questo aspetto perché mi sono sempre molto protetto. Ho sempre scelto dei lavori anche la scrittura che mi tenessero Unë në fillim kisha shumë vështirësi në këtë aspekt sepse gjithnjë e kam mbrojtur veten. Kam zgjedhur gjithnjë punë që të mbanin më njan nga grumbullimet, ekspozimet në publik. Kështu që edhe tani shpeshherë kam të vështirë sepse ndihen shumë i vëzhguar. Dhe është e çuditshme, sepse ka shumë njerëz që të flasin, që kërkojnë të të shohin me të drejtë, dhe reagimi im është të mbyllem edhe më shumë. Kështu që krijojnë situata të kundërta pikërisht për të arritur një baraspesh. Edhe në këtë çast, unë nuk e kam gjetur ende një ekuilibër të vërtetë. Prandaj nuk dija se si të përgjigjesha. Si finisce per vivere due situazioni molto opposte, proprio per riuscire a bilanciarle. E devo dire che in questo momento non ho ancora trovato un equilibrio vero, per cui non saprei bene come risponderti. Allora, lei la solitudine... Pra, ju vetëmine kene një orë, pas e kene botuar këtë libër, jo më përpara. No, diciamo che prima conoscevo una solitudine più istintiva. Jo, le të themi se më parë njëja një vetëmi më të thjeshtë. Gjithnjë kam patur një marrëdhënie shumë të bukur me vetëmin. Gjithnjë e kam kërkuar. Shpesh ka qenë hapësira ku arria të isha më i lumtur dhe më i qetë. Por më vonë, ndoshta u bë madje një nevojë. Dhe nga njëherë u bë e mundimshme ta gjeja vetmin, ndërsa më parë ishte një gjendje normale nga e cila vendosja unë, kur të hyja dhe kur të dilja. Tani ka disa situata në të cilat nuk mund të jem vetëm, kështu që duhet ta fitoj disi. Ndoshta kjo e bën pak më shumë romantike. Essere solo e quindi devo un po' conquistarmela. Questo forse la rende per me ancora più romantica probabilmente. I numri primi, quali sono questi numri? Cilët janë nga numrat prim që pas botimit të librit tuaj çmendën gjysmën e botës? I numri primi, ma in matematica sono quelli che non si dividono per altri numeri, per cui il 3, il 5, il 7 e così via. Numrat primar në matematik janë ata numra që nuk ndahen në numrat të tjerë, pra 3, 5, 7 e kështu me radhë. Numrat primar në imagjinatën time janë nga pak të gjithë ata njerëz që kanë menduar gjithnjë se brenda tyre kishte diçka shumë të veçantë, ndoshta edhe shumë të gabuar, dhe se kjo diçka i bënte ata të ndryshëm nga të tjerët. Pra tua bënte të pamundur ndoshta të merrnin pjesë në të gjitha rritet e njerëzve normal. Kështu që bëra lidhje në kësaj ideje të numrave primar që janë të veçantë dhe duke qenë vetëm,
vetëm në kuptimin të izoluar. Mendoj se vërteta është se që të gjithë, dhe kjo ndoshta del pak edhe në libër, jemi në një farë mase numra primar, sepse që të gjithë e kuptojmë se në thellësinë tonë, në një vend me të vërtetë të fshehtë, ka ndonjë sekret të parëfyeshëm, ka një vend të padepërtueshëm që të tjerët nuk arrin dot ta shohin plotësisht, dhe që në fund të fundit pikërisht për këtë arsye është shumë i rëndësishëm. Por pikërisht atëherë kur kuptojmë se që të gjithë kemi bindjen se jemi të veçantë, ndoshta atëherë zbulojmë se në fakt kjo nuk është e vërtetë. Përse e shkruat të libër? Që të mund të afshini dhe më shumë sekretin tuaj të vërtet? Apo për të ndarë me të tjerë këtë sekret? Credo per andare più a fondo del mio segreto, per scavarci un po' dentro. Besoj e kam bërë për të hyrë më në thellësi të sekretit tim, për të gërmuar pak brenda tij, për të mos e lënë vetëm si një përshtypje, por për ta detyruar veten ta përshkruaj atë, për t'i dhënë një formë. Ne shumë gjëra që bëjmë, thjesht vazhdojmë t'i bëjmë duke pasur një ide të vakët rreth tyre. Kurse shkrimi të detyron t'i japësh një formë të saktë shumë ndjesive, si dhe shumë shqetësimeve. Dhe ndoshta un kisha nevojë të japja një formë të përkufizuar atij që ishte sekreti im. Molti disagi e forse io avevo bisogno di dare una forma definita a quello che era il mio segreto. Ma stavo leggendo su di lei e po lexoja për ju dhe pash që ju pëlqen David Foster. Apo jo? Po, më pëlqen shumë David Foster Wallace. Non ho letto su di lui perché non la conoscevo. Më pas nisa të lexoj për të, pasi nuk e njeha. Lexova se i dha fund jetës tij në një mënyrë ashtu si dhe jetoi atë. Pse u pëlqen ai? Çfarë gjeni tek ai? Intanto devo dire che il suicidio di Wallace è stato abbastanza recente, per cui io da molto prima ero un suo lettore e quello che ho sempre trovato. Më duhet të them se vetvrasja e tij njeriu ka qenë mjaft e vonë, ndërkohë që un kam shumë kohë që jam lexues i tij. Ajo që më është dukur gjithnjë jashtëzakonshme tek ai është se nuk ishte vetëm një shkrimtar me talent të skajshëm, por ishte edhe një mendimtar me nivel të lartë, dhe në qendër të refleksioneve të tij ishte gjithë një vetmia, që merrte forma të ndryshme. Pra varësia nga alkooli dhe nga droga, që merrte formë si tek fëmijët, adoleshentët dhe të rriturit.